Përshëndetje të dashëm, dhe mi kesha, mirë se erdhe përsëri në kanalin tim. Sot përsëri kam një gjallë shumë të shpejtë që është verore. Do ta shikoni nga emri dhe do të më thoni nga cila fjalë mund të rrjedh, nga cila gjuhë, jo fjalë, nga cila gjuhë. Në greqisht quhet specofai. Specofai. Kush është ka qenë ose kush ndodh në Greqi, e ha shumë shpesh, sidomos në periudhën e verës, ku specat janë në periudhën e tyre më të mirë. Pra se që tham speca, specofaj. Pra, nga kërkime që kam bërë, është një fjalë që vjen nga Shqipja, nga speca, pra gatim e speca. Por, ma dje, disa kanë hulumtuar që mund të vijë dhe nga italisha specato, pra i coptuar. Ju e nga mendoni se vjen nga italisha apo nga Shqipja? Pra do të thotë gatim e speca apo gatimi i coptuar? Lini komentet tuaja. Atëherë, për ta bërë të gatim specofaj ose gatim speca, është hyn te mezet dhe mund ta shoqërojmë me pak raki, me pak kuzo, buzdeti, mund ta marrim me vete në plazh dhe është fantastik, po më kujtoni. Atëherë, na duhen sallam, sallam fshati, pra sallam fshati. Ky ka brenda edhe praz ose presh. Dhe duhet të rregoja që mos humbim shumë kohë kot. I kam prerë dhe të shikoni mallësinë. Nuk duhet shumë të holla, duhet të mdhaja. Në rregull? Pra, specat. Më falë këto. Do t'i hedhë dy korpudha. Ta përshije vetëm, sepse duhet të jetë origjinale speca. Dhe speca të llojeve të ndryshme, të ngjyrave të ndryshme në qofse keni. Edhe do t'i shikojmë tani se si prihet. Një kokorqep, disa sellë bij ullrash dhe në fund fare edhe me edhe fetët që nuk jemi pa feta. Po të shikojmë ha pasati. Përshëndetje era. Tani le të fillojmë në fillim fare, masi i prerëm këto salamën. Në fillim fare do skuqim salamin, që të marri erën e salamit. Pra marrim tiganin, salamin. Ndërkohë që salami skuqet, ne do të merremi me coptimin ose me prerjen e specave të qepës edhe të korpudhës. Në rregull, pra ta lëmë për disa minuta këtu që të bëhet. Edhe korpullat nuk i duam të holla, i duam të trasha. Pra të marrim edhe qepën, qepë kuqe. Këto më pëlqen të gatë përdor. Këto nuk ta bëshëm të madhe, ta bë pak kështu, po prapë më dha do t'i lej. Nëse në varësi dhe të juaj, të dëshirës tuaj. Në rregull kaq të mëdha na duhet. Mos u njerëz që keni speca shumë ngjyrëse, të do të dalin pjata shumë e bukur me lloj-lloj ngjyrash. Thelbi të urdhës, thelbi të urdhës. Në qoftë se keni fëmijë që nuk ja u duan, lërini kështu të mëdhaja, bashkë me qepën kur të skuqim, ti mund të hiqni. Në qoftë nuk ka problem në dhe i have fëmia juaj, i copton. Në rastin tonë fëmia juaj nuk ka problem, i ha dhe unë do t'i copton. Fatmirësisht, lëmë shumë, shikoni kam thyrë disa. Një gjë që më ndihmon shumë që të bëjnë dhe ushimet e shishme, është edhe ky tigani. Ky tigani është prej hekurit dhe i bën çdo gjë shumë shumë të shishme. Gati, do t'i heqim. Mos harroni ta bëni këto për të dhur, sepse kjo i jep ajo të gjithë shijen. Ta të shqipim si kuvërën dhe pas ta do t'jedim qepën të atin që të bërë të kuqen të gjitha ta me losim qepën. Kjo është qepa është me mirë dhe pëse është të mamë e ëmbëllë kërpullat që ta më sa përshirë të e në opcionale, po dhe ojë, po do nuk i edhe, nuk i dhe përruat. Sa të shkrien. Tani erdhi koha që të hedhim pesat.
Beso fare, beso. Io non ho posto, faccio. E ciò to, cuocio un po' per 3 minuti. Allora, ci vuole un piede in parte per il bar. Guarda l'olio. E da piede in gatto, ho fatto preparato cripo nei malaglio. Ciò, non puoi fare ciò, da 2 più nessuno. Edhe erdhe në time të preferuar që është e para pasaj vjen kopëri armoskatin armoskatin e dua shumë përsaj për këtë erdhave mund të jenë qatë të doni jo? Po unë kam shumë fan të erdhave oj me dhe ujti sigurisht, me kavanozët që ruajmë gjithmonë, kavanozët e mjaltit. Që gjithmonë themi që do bëjmë në një gjë dhe asë gjithë përfundojmë do bëjmë. Në zjarë, mirë të alim pak në zjarë të avashtë, që të shkryen mirë specat. Shimë më vonë dhe shikojmë pasajën e fundit. Zjerje në specofaj, gatimit me spec. Shiko se po zjet, pa duhet na iki ky lëngu, oj, mos a kemi ka shumë lëngu. Tani kemi arritur tamam në momentin që na duhet. Pra thjesht shikoni, është pyri gjithë, jo i gjithë, thotë na duhet tani se po t'i edhem çik salt. Na dimë çik me salt, na zjet salca. Mos a kemi marrë nga këto peltë. Auç. Po jashtë. S'ka problem. Çik. Tani e trazojmë mirë që të bëhet të gjitha me salcë. Në bëtë kudo me salcë. Si që shiko, në koha nuk e zgati, o, të lëngu duhet jetë i trashë. Ja, tani në erdi dhe era, pra do i shtojmë pra brënda salami, në, se më tharu në salami. Salami. Do më presës pak më ashtu djathera, më pik va djath. Ajo e zeza, ku presim gjërat, ku presim perimet e gjërat, ja kja ty. Merë e thikën, po sigurisht. Mund të hajmë pa djath. Ja, dhe këtu kam ndimëse në vogur, që i po ndimon amin që aje duke prerë? Djathin. Djathin, në djathin feta. Djathin feta, se përse është me shishëm, për ndatë. Kur të këtu e mun? A, sa bukur që duke këtu, duke shumë bukur, ta një të njërat. Qiko, një jetë dakor? U, shumë të bukur duke. Ja, ta më presi dhe era qik djath. O, bukur duke të në telefoni, ja. Do në presi, vazhdo era? Të kapo duke ngrënë, në? Do hajme po të presim. A, kujdes dorëm, kujdes dorëm. A, me gjitha që shumë bravo, shumë mirë. Ja, dhe ku po edhe me edhe. Mirë më të bëdhe. Oj, me dhe do bëdhe, ka që i mirë, tani që odhëm dhe... Gjasin. Gjasin. Sa do më kujtoni. Pra, kjo shoqërohet pak me uzo, me raki, me birë. E buka në kalamaku të shoqëroj me langë. Sigurisht, kalamaku me langë. Po them për kur që si meze. Ose po kalamaj të mbjedh me koka. Me koka kola, shumë. Bravo. Për që të gatuash mjera? Po. I ke gjerë babajtë? Që qërë është kjo? I ke gjerë babajtë? Që qërë? Ajo që të noqë moskata, moskohari dhe. Donë që të ikja koma më shumë kjo lëngu. Shikoni që u shkri edhe djathi. Shikoni që u shkri djathi. Shikoni. O, si u shkri. Edhe të thoja që është në varsi të uaj. Donë i talinë më shumë, që ta keni qik më të fatë. Apo donë i ta keni që edhe ta në gjynin qik me bukë. Mami, më të thejnë dhe një jetë. Më të shkri edhe me qik fava, po më të bëni ju. Po, dhe ajo është meze, dhe meze. Fabën mami ati dhe e kapë në video? Jo, më të bërë. Atere babi, atere në të ditë kapë fabë, bërë një fabë. Jo, po është ka që mirë. Pa, da të regoja më të fjellë që më të arështë? Pa, da të regoja më të fjellë. Kjo është fava. Ta presim që të bërët kjo, pra kjo është fava. E kapë pak shuera. është këshu edhe kjo meze, unë të meze, të? Pra sot kemi ditën e mezeve, ndohaj meze, të? Sot dhe jo me mami. Po, dita që bëm do zjedhe me një film tani edhe është dita jo. Pra me kaq po ju përshëndes edhe rindëgjohemi në një video tjetër.